Jo, nuk është e vërtet. Ashtu, si që ka pohuar edhe zoti Taravari, kam patur një bisedë të shkurtër telefonike, asgjë ma tepër. Jam si Bashkim Demokratik për Integrim, duke i përcjell të gjitha zhvillimet, jo unë personalisht, por ekipe të Bashkimit Demokratik për Integrim, sepse unë kam detyrime ndaj platformës, ndaj programit, ndaj angazhimeve që më kanë caktuar organet e partisë për të zbatu, për të materializu platformën, programin e Bashkimit Demokratik për Integrim. Me rëndësi është që politika shqiptare tjetë konstruktive në Maqedoninë e Veriut, të jetë ndërtuar mirë, qëndrimet e Bashkimit Demokratik për Integrim jo njëherë i kam publikuar, që me angazhimin e partivet politike në vlen në ekzekutivin e Republikës së Maqedonisë së Veriut e kanë devalvuar dhe poshtruar shqiptarët e Republikës së Maqedonisë. Thirrje në vazhdimsi u kemi bërë që të braktisin institucionet, të mos bëhen pjesë poshtrimit të shqiptarëve, mos jenë pjesë e devalvimit të shqiptarëve. Sa më parë që e kuptojnë të gjithë këtë, si duket nga të gjitha zhvillimet dhe raportet që më vinë, zoti Taravari ka kuptuar që pozitat e shqiptarëve në ekzekutivin e Republikës së Maqedonisë, përveç se një argat dhe çka u thotë agaj, atë bojnë, si duket e ka kuptuar më herët. Uroj që edhe të tjerët ta kuptojnë, jo njëherë e kemi konfirmu, ne nuk zaventësojmë asnjë subjekt shqiptar në qeveri të Republikës së Maqedonisë, ne jemi për të zgjedhje të parakoshme, të jashtëzakonshme, bashkë me ata lokalet, për shumë arsye,